Kemi pasur shumë largime të fytyrave të njohura të Partisë Demokratike të Kosovës nga kryesia, apo të qoftë edhe nga nënkryetaret. Kemi pasur emërime të reja, siç është zënja Vlora Shtaku, mund të themi një rikthim i saj në strukturat e larta të Partisë Demokratike të Kosovës, po ashtu jeni ju që jeni zgjedhur nënkryetar. A kanë qenë të kënaqur gjithë ata të cilët kanë marrë pjesë në votim me këtë zgjedhje të strukturave të reja të partisë? Është shumë pretenciozë të thuhet se të gjithë kanë qenë të kënaqur, por kanë qenë të kënaqur të gjithë ata që kanë dhënë votën për këtë kryesi, dhe ka qenë shumica absolute këshilli drejtues që ka bërë këtë gjë. Nuk të kisha thënë që janë bërë largime, por në fakt janë ardhur fytyra të reja dhe personalitete të reja në kryesi, që kryetari beson dhe këshilli drejtues po kështu me që i fali besimin, beson që ata do të sjellin edhe rezultate të reja, dhe natyrisht do jetë edhe një prerje dhe një riparje, një rishikim i asaj që do të duaj bëjmë. Dhe natyrisht besoj që pritën edhe rezultate të reja dhe një rikthim serioz, një shumë më serioz se që ishte në këtë situatë kur kryetari i partisë shkoi atje ku do të kishte dëshuar asaj asnjë dhe presidenti i vendit. Mund të themi pra cili është planin këtë rast kur kemi rikthimin e disa fytyrave të njohura të partisë, cilët rikthehen pozitat që i kanë mbajtur më herët, dhe largimin e disa prej tyre të cilët kanë qenë në kryesi, siç është zotëri Samuel Ushtaku dhe plot të tjerë të cilët më nuk janë pjesë e saj. Unë besoj që në mbledhjen e së hënës apo të martës do i shohim këto gjëra më me detaje, sepse ka një plan, ka një program që të shkruar që do ta debatojmë dhe do ta përplasojmë aq sa ka nevojë, që të shohim se çka është nevoja imediate, prioritare ta bëjmë të parën. Ne e dimë bashkë që tash kemi zgjedhjet lokale që janë në top listë, si thotë, ose njëshi për t'u qasur këtyre gjërave, dhe pastaj çështjet e mbrojtjes së partisë me degët, në ndegët e tjera tjera, që është detyre jona. Ish kryetari për të kësë në detyre, Enver Hoxhaj, nuk ka pranuar që tjetë në kryetar i partisë, do të thëtë me përshkak si që ka shpjeguar eri se nuk duhet jenë dhe deputetet pra antarë të kryesisë Partisë Demokratike të Kosovës. A ka qeni vetë me arsye tim kjo, apo ka pasur dhe një arsye tjetër pse nuk e ka pranuar një pozitë tillaj? Ka pasur mundësinë për zgjedhës të jetë ose në kryetar parti, ose të jetë deputet i Parlamentit të Kosovës, dhe është vullnet i lirë i tij, ka vendosur që të jetë deputet i Parlamentit të Kosovës, gjithsesi i Partisë Demokratike.